në këtë rast, Bruna, kolegji zgjedhor, nëse zgjedh ti zbatoj deri, duke i quar deri në fund, mund ta rrezikoj dhe procesin e printimit të fletëve të votimit. Dhe pikërisht për këtë arsye, zoti Cili Bashi bën kërkesën që i kërkon kolegjit zgjedhor, trupës së gjykatësve të kolegjit, që të marrin në shqyrtim çështjet brenda 24 orëve, të paktën mos të konsumohet ai afati i parashikuar në legjislacion. Pasi, po shpjegoja, nëse shkohet deri në afatet e fundit, ne do të gjendemi sërish përballë situatës që fleta e votimit do të printohet me nxitim, fleta e votimit do të ketë mungesë njohje nga qytetarët, pasi në dallim nga zgjedhjet e përgjithshme në zgjedhjet lokale qytetarët kanë dy fleta votimi, kanë fletën e votimit ku votohet për kryetarin dhe fletën e votimit ku votohet për këshillin bashkiak. Dhe dikujt ti thua voto 200 këtu, pase voto 300 këtu, voto 15 këtu, pra, dhe voto 6 këtu. Zogabim do të krijon pastaj një fletë pavlefshme. Krijon kosto, krijon kosto duke bër fletë pavlefshme, por mund të ketë ndikim edhe në rezultat. Mund të ketë në rezultat pasi një fjala vjen një qytetar mund të jetë dhënë mesazhi për të votuar, fjala vjen numrin 2 tek fleta e këshillit bashkiak dhe të njëjtin gjë e bën tek fleta e këshillit ku votohet për kryetari. Është i qartë me bindjet e tij politike, por ja që kjo gjë nuk reflektohet. I pa qartë në mënyrën se si do duhet votoj. Dhe më problematik më të madhe, e gjithë kjo Bruna mund të krijojë edhe në tre bashkitë ku votohet për herë të parë elektronikisht. Në Kamz, në Vor dhe në Elbasan. Edhe pse në Vor në fakt nuk është hera e parë pasi u votua vitin e shkuar në zgjedhjet e pjesëme, por Elbasani dhe Kamza janë dy bashki shumë të mëdha. Dhe dy bashki me një numër relativisht të lartë personash të moshuar që e kanë pak më të vështirë ndoshta se sa të rinjt për të përthitur apo për ta asimiluar informacionin se si duhet votojnë elektronikisht.